Ardi Gjebrea bën deklaratën e fort për kufirin Kosovë-Shqipëri. Të gjithë personazhet publik kanë zgjedhur të publikojnë urimet e tyre për festën e flamurit, ndërsa Ardi Gjebrea ka zgjedhur të bëjë diçka krejt tjetër. Teksa ka udhëtuar drejt Kosovës, Gjebrea ka publikuar një foto të shkrepur në pikën kufitare mes dy vendeve. Dhe nisur nga pamja dhe situata nuk ka mundur të qëndrojë indiferent. Drejtuesi i emisionit e Diela Shqiptare ka konsideruar absurde madje me gërma të mëdha kufirin që ekziston ende mes Shqipërisë dhe Kosovës. Ende kufi me Kosovën? Absurde, shkruan artisti. Ardi Gjebrea me gjasa ka lënë Tiranën për pak ditë, pasi do të kthehet sërish, jo vetëm për shkak të programit të tij të së dielës, por edhe pasi nisin provat e festivalit Kënga Magjike, skenografia e të cilit ka nisur të ndërtohet prej disa ditësh.